Koronavirusi mori jetën një tjetër mjeku në Shqipëri. Këtë të hënë, Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se mjeku Anibal Biberi humbi betejën me COVID-19 në moshën 53 vjeçare. Ai prej ditësh po trajtohej në shtëpi me simptomat e COVID-it dhe vetëm një ditë më parë u transferua në spitalin Shefqet Ndroqi, në gjendje të rënduar, ku ka ndruar më pas jetë. Mjekja e këtij spitali, Silvana Bala, tregoj si është rënduar gjendja shëndetësore kolegut të saj dhe çfarë ndodhi në spital. Mjeku kur ka ardhur këtu, është tentuar të intubohet, ka humbur jetën. Ka ardhur me saturime 50, do me thënë me parametra të cilët janë tepër të rënduara për të fituar jetën. Mjekja që po merret me trajtimin e personave të prekur me COVID tek sanatoriumi, tha se Anibal Biberi kishte 10 ditë që ishte prekur me COVID. Anibali ka qëndruar në shtëpi si pas referimit të mjeku që e ka pritur 10 ditë me simptoma të COVID-it. Për fat të keq të Anibalit ishte pacient i cili kishte një pesh shumë të madhe, kishte një obezitet shumë të madh dhe normalisht tek pacientët të cilët shoqërohen me sëmundje të tjera, COVID-i po erdhi me vonesë edhe nuk përballohet dhe jeta humb. Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se mjeku Biberi aktualisht ka qenë i papunë. Më parë ai ka ushtruar profesionin në vendlinjen e tij Tropoj dhe më pas ka punuar edhe si mjek në burgun 302. Mjeku pneumolog 53 vjeçari Anibal Biberi është mjeku i tretë në vendin tonë që humb jetën nga COVID-i. Pas mjeku të QSUT-s Arjan Pushi dhe atit e qindrës shëndetësore në Puk, Hysni Shkjau.